Lutëm Komisionin e Zgjedhjeve të përgatisë nisjen e procesit. Bëjmë 10 minuta pushim. Po, është... Patjetër, po statuti sot ka rend dite. Iliriana. Ka një rend dite dhe do zbatohet fillimisht rendi i ditës dhe këtë përgjigje ju kam dhënë. Një minutë. Jo, një minutë, një minutë. Një minutë. Një minutë. Po, jo, të flas unë, të përgjigjem. Paraqitja e rezolutave ka rregullin e vet. Absolutisht do kesh të drejtë të paraqesish sa herë të duash, po vetëm sipas rregullit. Jo, sipas rregullit, lexoje statutin tani, ti më thua mua. Po, Iliriana, Iliriana, edhe një herë. Fal, një minutë. Sot ka një rend dite dhe do vazhdojmë fillimisht me rendin e ditës. Do kesh të drejtë, të lutem një minutë. Po jo, po nuk mund ta shkruajmë statutin këtu ne tani jam. Sot do vazhdojmë fillimisht me rendin e ditës, ju lutem, këtë përgjigje ju kam dhënë. Po, pra, këtë përgjigje ju kam dhënë, dhe në mesazh. Iliriana, edhe një herë, edhe një herë. Një minutë, një minutë. Mor zotri, një minutë. Të lutem. A mund të të kthej përgjigje apo jo? Ke komunikuar me mua sot. Po. Të kam kthyer përgjigje, të kam thënë, ndiqe statutin. Urdhëro. Shumë dakord, po sipas procedurës, sepse sot është një rend dite i përcaktuar. Asgjë nuk ju.